organizuar, mm -hmm. dhe kam filluar, madje, me një fluturime dhe 17 nga Polonia, që është tërgumim madhë në Shqipëri, dhe më ishte fillojnë dhe vindë disa qartër e tjerë, dhe nga mesi i qërëshorit, do të kjetë njësë të fluturime qartër në javë mm -hmm. nga Polonia. Besoj për po kash dhe arri nëmri nga vendet e rusisht folëse, kërësisht nga Ukrajina, Bielorusia, por edhe nga Rusia, Po kështu kemi edhe disa treftë të një me qartët konfirmuara nga Republika Qeke. Në mm -hmm. të rrasë, po kuptojmë cil... dhe vendet të cilat janë të interesuar në përgjët severe. Ta janë tre tradicionale që kanë operuar me Shqipërinë Ka disa vite është, e mm Disa -hmm. vite. Dhe pikrisht po këta tre besnike kanë filluar dhe kanë reaktivisuar kontratat e tyre. Letë themi janë 23 qartër të konfirmuar mm -hmm. në javë, e cila është i numëri konsiderushën në situatën që jemi. Përveç sajt, kemi fluturime jo charter, por fluturime të regullta, në temi tashme nga Izraeli, nga Zvicra, që kryesisht janë vendosë, janë linja që janë vendosë në funksion të turizm, pra që operatorët kam blokuar vendet e këtyre avionve, po kështë të fëllohet dhe nga Bulgaria. Përveç të jabe përstaj që ne kemi të përveshme nga Gjermania për nga Austria për tjerë. Por kryesisht këta, nga Zvicra dhe nga mm -hmm. Izraeli janë në funksion të turizmit. Nuk është qartër flaj e manë nga një kompani, e vetën për janë kompani që kam blokuar vendet. E, si duke pas parasysh këto që sa pëthash, besoj që do të kemi një rritje të turizmit. Cëtë janë pritë Mund të flasim, zëti kasa, për pritë shmëri? Ver... Krasuar me vitin tjetër. Sigurisht dhe krasuar me vitin tjetër, por edhe pritë në tërsi nëse nuk marim parasysh vitin pandemik 2020, ose uh... Nëse pra dy... mund të arim, le themi dhe në një loj kompensimi të kostove, viti 2020, po, nëse dy... mund të bëjmë kështo. Dë janë në ato krasime, dhe më thonë, o me viti 2019-2020, me viti 2019-2020, me viti 2019-2020, larkë, primi 2020-a. Mm -hmm. Pra dhe të këti rritje me 50% minimum krasuar me viti 2020. Dhe, dhe thonë, por, kjo bët fjalë, sepse du të kategorizojmë gjerat, kjo bët fjalë për turizmin e, e plajit, turizmin e, e bregdetit. Bregetar, po, po. Në qofë se do flasim për kategori tjetër të isë që turistët kulturore, pra round tripe, si mm -hmm. temi ne, ose turet kulturore, ajo pas tajtë ngellëp të diskutuar, pra mvera nuk ka pas fare,